po ra rreth sanksioneve me qenë se u hap sistem, sanksionet ndaj Republikës Kosovës janë të padrejta. Këtë din edhe pozita edhe opozita. Do të arsyeja pse ka sanksione se mos andaj Republikës Kosovës, pse kryetorët e komunave kanë ushtru detyrën e tyre në godinat komunale. Tashti, na smunemi me boni padrejtësi, për shkak se padrejtësia vjen pej BE-së në këtë rast, as BE-ja nuk flet me zë të vetëm, dhe rrjedhimisht opozita do duhet të drejtohet BE-së, pse keni vu sanksione ose mosa padrejtësisht ndaj Kosovës. Kjo e pora. E dyta te hetimi ose kërkesa për hetim parlamentor. Kryetor, unë mendoj që duhet të ndodhin dy gjëra, siç u tha edhe prej shefes grupit për komisionit për politikë jashtme. E pora, me ushty themelimi i komisionit për seancën e ardhshme kur edhe ministri është këtu, për shkak se ajo do të mos qenë pjesë e këtij deboti. Dhe dyta, objektivi se çka synohet të hetohet në këtë komision hetimor, duhet të zgjerohet goma hetimeve. Për shkak se ne si deputet, politikës të Republikës, dojnë me ditë që ka ndodhë dhe përpora. Ne jemi të hopër për krejtë që ka ndodhë prej vitit 2021, por edhe maherët. Përfshi këto edhe kontratat ku janë lidhë për me lobu, për me ndo Kosovën. E këtë e din keqë të torë të Republikës, e po besoj një jetim i kishtë ndimu me qitë në pa, ndoshta me indjek edhe penalisht për diplomacin tonë që ka punu kundër interesave të kësoj Republike. E dyta, që ka me rëndësi për qytetarët me ditë është që shko mundësi që PDK-ja kërkën diçka me hetu, kur është e njëjta që ka votu kundër byrus për hetimin edhe që synon konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Pra kërkën me bo hetim vetë, por kur dojmë me themelu një agjension për me hetu edhe me konfisku porën e vjedhun nga zyrtarët publik në këtë republikë ta dolin kundër. E për më tepër, i njëti subjekt politik refuzon me morë pjesë dhe me votu çfarë do ligji. Për fundimisht, morë parasysh që jemi shumicë në parlament, është absolutisht e pakuptueshme nëse PDK-ja vazhdon vetë, për shkak se s'ka me mri me bo kurfar hetimi. Nëse dojmë me bo politik, ta vazhdojmë me bo, por punë të mira bohën vesh nëse dojmë me bashkëpunu për me themelu një komision hetimor që i jeton të gjitha, përfshi dhe kontrollat ku kini synu me ndo Kosovën. Faleminderit.